Vizita e fundit u realizua me plot sukses në Norvegji. Tre qytete vizituam, duke filluar nga Skieni, Oslo dhe Jessheimi. Aty takuam miq të nderuar, të cilët i njohim tash e ca vite. Ndamë projektin Glow and Grow, të shkëlqesh dhe të rritesh, si dhe prezentova idenë, vizionin dhe qëllimin e qartë se si do të zhvillohet hap pas hapi projekti Glow and Grow. Dua të ndaj se gjithçka e cila do të ndërtohet, do të ndërtohet me një qëllim të vetëm. Aty ku ju do të frymëzoheni, aty ku ju do të mësoni teknika të reja mbi zhvillimin personal, mënyra se si të fitoni para online me projekte dhe modele të dëshmuara të cilët funksionojnë një kohë të gjatë në internet. Si dhe pika e cila do të ndahet me të gjithë anëtarët e Glow and Grow, do të jetë inovacionet më të reja në fushën e inteligjencës artificiale, si dhe cilat faqe apo shërbime ju mund të keni qasje, të mësoni dhe ata shërbime t'i ofroni për klientët e juaj vendor. Ju mirëpres që më poshtë të klikoni në komente, fotot, video dhe linket të cilët do t'i ndaj me ju, të ndani me miqët e juaj, sepse ky rrugëtim të cilin e kam filluar është një vizion i kahershëm për të cilin jam konsultuar me miq, me dashamirë dhe dua që bashkarisht të ndërtojmë diçka të bukur. Ju mirëpres për çdo këshill, për çdo kritik apo për çdo sugjerim se si Glow and Grow të bëhet klubi, lëvizja apo komuniteti më dinamik, më i fuqishëm dhe më unik në vendin tonë. Ju faleminderit.